në këtë si një lloj pasqyrimi të një veprimtarie të tyre. Apo mendoni që është përtej kësaj, është me një farë, ju dyshoni që ka ndonjë urdhër politik që media të jetë në cakt sulmit? Sulmet janë të natyrës etnike, nuk e kam lehtë ta them, por edhe nga provoja personale dje, por edhe nga ajo çfarë kolegët han kanë raportuar edhe gjatë dhjetorit të barkadat, pra sulmon ekipet e televizioneve, medjave shqiptare të Kosovës. Pra në momentin që këto grupe... Sulmosh pse je shqiptar, jo pse je gazetar, kështu po i bia, ha? Po, absolutisht. Po e përsëris që më vjen rënd ta them, sepse nuk do doja të ishte kështu, por është absolutisht jo domosdoshmërisht pse gazetar, sepse ne kemi edhe kolegë serb gazetar që raportojnë nga veri i Kosovës, dhe ne në fakt në terren e kemi solidaritetin e tyre, ata shpesh na ndihmojnë, edhe besoj kam përmendur disa herë deri tash, gjatë atij qëndrimit në atë kafene në Zveçanë, është korrespondenti i RTS-it që raporton nga Mitrovica që disa herë ka ardhur dhe na ka ofruar ndihmën që të largohemi nga aty. Sepse edhe në fund kur larguam, pra u larguam me ndihmën e pronarit, sepse një serbi. Pra vetëm prania e një serbi ishte siguri për gazetarët shqiptarë që do dalin nga aty. Edhe sot çfarë ka ndodhur, ne dim dhe u bën thirrje edhe mediave dhe redaksive që të kujdesen për ekipet e tyre, që të provojnë të dërgojnë atje njerëz që e njohin terrenin, që kanë qenë më herët, që dinë se si të veprojnë situata të tilla. Thirrja kryesore është që të ignorohen provokimet e vazhdueshme, sepse serbët lokal në momentin që marrin vesh shqiptarët provokojnë shajnë edhe shqip, që kanë ndodhur gjatë gjithë ditës, kanë ndodhur edhe sot, por detyra kryesore, ne nuk do të heqim dorë asnjëherë nga raportimi pas shqepytit që llaukur më herët, nëse është dekurajim, sot ka pasur numër edhe më të madh të medjave që kanë shkuar për të raportuar, nuk mund të heqim në asnjë formë dorë nga raportimi, por kërkojmë urgjentisht, është alarmuese që forcat e rendit, fillimisht policia e Kosovës, por edhe prania ndërkombëtare, NATO, KFOR-i, të në secilin lokacion të bën një perimetër të sigurisë ku gazetarët duhet të raportojnë të papenguar dhe të pasulmuar. E bie deri tani, as KFOR-i s'ka ndërmarr diçka kur ka qenë gazetari në rrezik, Regja? Absolutisht jo, asnjëherë. E di nga provoja personalitetit, por edhe nga gjithë ajo çfarë kam diskutuar dje dhe sot me kolegët gazetarë. Në momentin që ne ishim të ngujuar atje, disa herë, tre herë kam dalë, kam folur me KFOR-in. Ata thjesht na kanë thënë mund të vazhdoni tutje, mund të largoheni nat an, e nat an ishin personat e maskuar, sepse që gjuanin vazhdimisht koktej molotovi në drejtim të KFOR-it. Na kanë thënë disa herë që nuk është në përgjegjësinë e tyre se të ofrojnë siguri për ne, edhe sot e di që në Zveçan kolegët gazetarë janë ofruar, kanë thënë se nuk dihen të sigurt sepse sot korridori perimetrik është larguar, pra disa metra më poshtë në Zveçan është vënë barrikada për të mos lejuar serbët të afrohen tek ndërtesa e komunës, dhe e di se disa herë kolegët gazetarë më kanë treguar që kanë shkuar, kanë folur me KFOR-in, nuk kanë thënë se nuk mund të qëndrojmë në vendin e njëjtë me protestuesit serb, sepse ata vazhdimisht kemi parë edhe në transmetimin live të Kanal 10, kur shtyhet një ekip i RTK-s që po raportonte, provojë të merrej mikrofonin nga dora gazetarës, kameramani u shtyn nga një person. Pra, ishte shumë rrezik sot sidomos, ishte shumë rrezik për gazetarët shqiptar që të raportonin gjatë gjithë kohës në prani të kaq shumë njerëzve përreth, që ishin me maska, që provokonin fyenin e ndonjëherë për rreth fizikisht i prekin gazetarët, i shtynin për të pamundësuar raportimin, dhe KFOR-i vetëm shikonte dhe nuk ndërmerrte asgjë. Regja, për ta përmbyllur, a duhet i dekurajojë kjo gazetarët, sepse është situatë e rëndë, situatë ku nuk garanton askush siguri, ku nuk kujdeset askush, ku nuk janë institucionet me një farë forme që dalin dhe kryen punën e vetë, janë maskat të cilat janë në plan të parë, janë fyrjet që janë në vazhdimësi dhe janë sulmet fizike, ndaj tyre, ndaj mjetëve motorike që i barda. Duhet i dekurajoj kjo gazetarët dhe cila shtirja juaj? Jo, nuk i ka dekurajuar, si të thash, nga dje sot ka pasur numra akoma më të madh të gazetarëve që kanë shkuar, dhe edhe pse dita e djeshme ka qenë shumë e rëndë, sot prap ka qenë ditë shumë e rëndë, dhe unë i di që nesër prap do të ketë ditë e rëndë, dhe prap do të ketë gazetarë të shumë të gjitha medjave në secilin lokacion që do të jenë atje për të raportuar, dhe është shumë e rëndësishme, pra që kjo të mos i dekurajoj. Por thirrja ime që e përsërita disa herë për forcat, për policinë e Kosovës, për KFOR-in, që të ofrojë këtë perimetër të sigurisë, të intervenojë kur gazetarët janë në rrezik, sepse në fakt dy edhe kolegën nga Tirana që u demoluan veturat, a dy CNN-et dhe
ekipit tjetër të Panoramës, na thanë se kufor ishte aty e pa çfarë ndodhi në Gubernatorshë. Thirrja është edhe për gazetarët vetë, që t'jenë të kujdesshëm që të organizohen të rrinë bashkë, në fakt se ka qenë ajo çfarë mund nxjerrim në paga këto dy ditë është ky solidaritet i jashtëzakonshëm ndërmjet ekipeve televizive të portaleve, ndërmjet vetë, pra për të ndihmuar në tjetrin në një situatë kaq të rëndë kur vazhdimisht janë të kërcuar dhe që të mundohen të dërgojnë në redaksit sa më shumë gazetar që e njohin terrenin, është shumë e rëndësishme. Dje një ekip është sulmuar sepse i ka humbur rrugën, duke menduar se do të dalë në jug të Mitrovicës, është kthyer akoma më thellë në fshatrat serbe në veri. Është shumë e rëndësishme pra që të provohet pra sa është mundur që në veri të dërgojnë njerëz që e njohin terrenin, që dinë se si të veprojnë në situata kur janë të rrezikuar. Reza, faleminderit shumë që ishe direkt me neve në transmetim.